الله الرحمن الرحيم تندروار شكوس السلام عليكم ورحمة الله مير ستاكوهم إليكسا إرادة نأمسيون انتون كواندت إورتسيس إسلامي نزيت نشم فيرتوتة جدو جا تشاشت أمير e cila i duhet njeriut, ose i bëndobi njeriut, njetën e ti, s'ka dyshim se islami nëzit në te. Ashtu sikur, islami kërkan që të braktiset çdo gjë e cila është e damshme për jetën e njeriut. Pa dyshim se ato gjëra klasifikohen si pas rëndësis dhe pastaj varsisht prej asaj rëndësie, prej asaj vlere, islami edhe ka nëzitur ose ka inkurajuar që pjestarët e ti, muslimanët pra, ti aplikojnë dhe të jetësojnë ato parime dhe ato udhëzime. Një prej gjërave shumë të rëndësishme, që gjithsesi është e lindur në natyrën e njeriut, është solidariteti. Dhe njerëzit për këtë parim, ose për këtë virtyt, kanë nevojë në vazhdimësi në jetën e tyre, ndërsa islami këto virtyte të cilat janë edhe të natyrshme, pastaj i kultivon edhe i rrit akoma më tepër. Tema jonë e sotme, do tjetë nëzitja e islamit në solidaritet. Ndërsa, për knaqësin tuaj, e kam ftuar hoxhën e nderuar, Recep Efendi Lushtën, krye imam në këshillin e bashkisë islamit të Mitrovicës, për të bashkë biseduar në këtë temë. Hoxhë, mirë se erdhët në emisionin tonë. Mirë se gjetë. Fjala është e juaja, dëshironi të thoni ndonjë parathënje, apo të filloj me pyetjet? Bismillahirrahmanirrahim. Falëndrimet i takojnë Allahu Gjallashanuhu. Shëndetjet, salavatet dhe selamet tona sinqerte i dërgoj Muhammedit alayhis salam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Falenderojmë Allahun xhallahu xhanu që na mundsoi që takohemi së bashku përsëri në këtë emision, duke lutur madhën Zot që nga fjalët që do t'i themi, Allahu xhallahu xhanu të na mundsoi që nga zemra jonë të depërtojnë në zemrat atyre cilët na dëgjojnë dhe të bëhemi një shembull i mirë, një këshill, të jemi një këshill e mirë për gjithë ata cilët na dëgjojnë dhe përfitojnë prej neve dhe lutim Allahun xhallashanu që na bëj prej atyre cilët i thon fjalët më të mira dhe i pasojnë ato. Kur jemi tek solidariteti, padyshim se Islami ashtu siç e potencuat nxit besimtarët në shumë vepra të mira. E një prej veprave të mira, pa dyshim se është edhe solidariteti. E solidariteti në islam, neve në jep të kuptojmë se fillimisht njëriju duhet që tjetë falëndërus ndaj të madhët zot për begatit e shumë të cilat ja ka dhuru ati. E një prej begative të mëdha cilat Allahu Gjellashanuhu ja ka dhuru njërijut në përgjithsi, kurse muslimanve në veçanti është edhe pasuria. Kjo pasuri cilën Allahu Gjellashanuhu në Kur'an e ka cek në dy forma. Forma e parë është hjeshi e kësaj bote, ku Allahu Gjellashanuhu thot, el malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Pasuria edhe fëmijët janë hjeshi e kësaj bote. Hjeshi e kësaj bote, për arsye se njeriu me të stolisit, hjeshohet, lehtëson jetën e ti në këtë botë dhe aspekti tjetër cilën Allahu i madhërisëm e ka cek pasurin, është sprov. Ku, thot i madhë i Zotë Gjellashanuhu, inna ma amualukum wa auladukum fitna. Me të vërtet, pasurit tuaja, pasuria juaj dhe fëmijët tuaj janë sprov. Sprov për arsye se Allahu Gjellashanuhu këtë pasuri e cila në fakt është e ti, është e Zotit, nuk është e jona, por që Allahu Gjellashanuhu ne ka dhurue dhe na e kalon në kompetencë që Allahu Gjellashanuhu dëvrejmë prej neve se si ne po menagjojmë me atë që Allahu na e ka besu neve. Prandaj Allahu Gjellashanuhu ati robit vetë cilët i ka dhuru pasuri, Allahu Gjellashanuhu atë po e sprovon me pasurin cilën ja ka dhuru për me pa se apo e shpenzon, apo e fiton atë pasuri në atë që Allahu Gjellashanuhu është i knaqur dhe apo e shpenzon në atë që Allahu Gjellashanuhu është i knaqur në të, apo po e fiton me knaqësinë e Allahut, me djersën e tij, me halal, edhe po e harxhon aty ku Allahu Gjellashanuhu nuk është i knaqur. Për atë, pejgamberi alayhi salatu wassalam, duke aludu në atë se kjo pasuri që në Allahu Gjellashanuhu neve na e ka dhuruar, është sprov dhe se do të vinë një ditë kur Allahu Gjellashanuhu do të na pyes për të,
se çfarë kemi vepru, thot pejgamberi alayhiselam, nuk kanë me lëviz këmbët e robit në ditën e gjykimit, për derisa të mos pyetet për katër gjëra. Për pasurinë e tij, si e ka fitu, edhe ku e ka harxhu. Njeriu duhet të jetë falëndërues për begatit të cilat Allahu ja ka dhënë. Format e shprehjes së falëndërimit. Allahu i madhreshëm Kur'an thot: "Wala in shakartum la azidannakum." Nëse ju bëheni falëndërues, ne do t'u ashtojmë ato. Nuk mjafton që robi falëndërimin ndaj Zotit për dhuntitë cilat ja ka dhuruar, çfarë do qofshin ato dhunti, e që janë të panumërta, sepse Allahu në Kur'an thot: "Wala in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha." Nëse ju mundoheni të numëroni të mirat, begatit, dhuntit e Allahut, nuk mundeni me përfundu numrimin e tyre asnjëherë. Ato janë të panumërta, ato janë të shumta. Vetëm Allahu i madhreshëm e din se sa janë ato begatit cilat na i ka dhuruar. Robi nuk mjafton që falëndrimin ndaj Allahu xhallashanuhu ta bëj vetëm me gjuhën e tij, ti thot: "O Allah, ty të falenderoj për gjitha begatit cilat mi ke dhënë." Por jo, falëndrimi ndaj Allahu xhallashanuhu duhet të jetë kalimi në vepër. Duhet të jetë me vepër mbas asaj që Allahu xhallashanuhu apo mbas dhuntisë dhe begatisë cilën për cilën ne Allahu xhallashanuhu po dojmë të falenderojmë. Kur jemi te pasuria, do të thot nuk mjafton që njeriu të shprehë mirënjohjet vetëm gjuhësore. Atë do ta bëj gjithsesi, mirë, por nuk mjafton. Prandaj kur jemi te pasuria, falëndrimi për këtë begati të madhe që Allahu xhallashanuhu ka dhuruar është që ne prej pasurisë tonë të ndajmë një pjesë për ata të cilët kanë nevojë për ndihmën edhe për mjashtri dorën tonë. Aty. Është kjo, Hoxhë nderuar, është kjo kuptimi i asaj që shpesh përsëritet në Kur'an: "O mimma razaqnahum yunfiqun." Allahu ja kujton njeriu. Po, kemi furnizuar Allahu xhallashanuhu. Patjetër, kjo është ajo që Allahu xhallashanuhu në shumë ajete në Kur'an, edhe në fillim të Kur'anit kur të hapën surën Alif Lam Mim, surën Bekare, Allahu xhallashanuhu çka thotë? والذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ata cilat e falin namazin edhe prej asaj të cilën ne u kemi dhon ata furnizojn shpenzojn prej asaj a do të thotë e japin të tërën apo jo, një pjesë të asaj një pjesë shumë të vogël madje një pjesë jashtëzakonisht kur jemi këtu tash te solidariteti ndoshta kishim shumë në aspektin islam me ndon dy gjëra ajo që është obligative edhe ajo që është vullnetare ajo që është obligative kemi zekat do ta përmendim kët pak më vonë mirë po te Prandaj, formimi i bindjes, formimi falënderimi ndaj dhuntisë që Allahu na ka dhënë, që është pasuria, robi duhet që atë shpreh me veprën e vet, duke ndarë prej pasurisë vet atë çka ai e ndin për veten e tij, obligim për me dhuru në rrugën Allahu xhallashanuhu, qoftë e madhe apo e vogël. Sasia e Allahu xhallashanuhu nuk është më rëndësishme është bindja jone dhe njëjtë edhe qëllimi jon. Do thot motivi që t'japin rrugën Allahu xhallashanuhu gjithë atyre të cilët kanë nevojë për ndihmën edhe për krahjen tonë. Me një fjalë nuk gabojmë nëse themi, nëse e kuptojmë nga fjalët tuaja se kur është në pyetje dhuntia, begatia e pasurisë, atëherë falënderimi përveç që bëhet me zemër dhe me fjalë, duhet të bëhet edhe në praktikë dhe praktika në këtë rast nën kupton solidariteti. Nëse është në pyetje begatia e diturisë, që njeriu ta përhapat dituri, nuk ka nevojë për shpenzime financiare, mirë po, e përhapat e gjëra të ngjashme. Fat gjithashtu që vërtet është interesante, derisa Kurani e ka përshkruar pasurinë si stoli ose hijeshi të kësaj bote dhe e ka përshkruar si sprov. Hijeshia e kësaj bote nuk ka nevojë të elaborohet për arsye se lakmia dhe dëshira për të është ngulitur në zemrat e njerëzve në mënyrë të natyrshme. Mirë po sprov, a nën kupton kjo se pas asaj sprove njerëzit dalin ose fitimtar ose humbas? Patjetër. Sepse njeriu kur sprovohet me diç, sprova mundet me qenë me të mirë edhe me të keq. Sikur thot Allahu xhallashanu, "Wa nabluukum bil khairi wa sharri fitna." Ju sprovojmë me të mirë edhe me të keq, sprov. Dhe është fitne. Edhe pasuria është një sprov, me cilën Allahu xhallashanuhu po na sprovon. Tash, mvarësisht për asaj se si ne do të gjendemi përballë kësaj sfide, përballë kësaj sprove, të cilën Allahu xhallashanuhu po na sprovon, atëherë do të pasoj ose shpërblimi ose ndëshkimi. Thot Allahu xhallashanuhu: "Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan." A mund të jetë shpërblimi i mirës me tjetër përveç se me të mirë? Prandaj nëse robi këtë sprov të pasurisë këtë fitnë, apo këtë sprovë me cilën Allahu Gjellashanuhu, po në sprovën me pasuri, e te i kalojmë ashtu siq është knatësia Allahu Gjellashanuhu, atëherë pa tjetër se do të vijë shpërblimi nga anë Allahu Gjellashanuhu. Mirë po, nëse është e kundërta, nëse robi
në këtë dynjo, këtë sprovë cilin Allahu Gjellëshanuhu ja ka dhuru. Nuk e te i kalon me atë që Allahu Gjellëshanuhu është i knaqër. Edhe nuk e përmbush obligimin e ti, karshi Allahu Gjellëshanuhu me këtë pasurit cilin Allahu Gjellëshanuhu ja ka dhuru, atër pa dyshim se do të vije ndëshkimi për Allahu Gjellëshanuhu edhe në këtë botë, po edhe nesër kur do dalim para Allahu Gjellëshanuhu. Këtu po du me cek një shembull. Për me kuptu më mirë, për me elaboru më mirë, sprovën se si Allahu Gjellëshanuhu neve në sprovën në pasuri. Ka të regu pejgamberi alayhiselam një hadith i cilë është jashtëzakonisht i gjatë, për tre persona cilët Allahu Gjellëshanuhu i ka sprovu. Njëri prej tyre ka qenë qelë, tjetëri ka qenë ismut prej smunjës kilkurës, edhe i treti ka qenë i verbt. Të tre këta, Allahu Gjellëshanuhu a dërgon një melek dhe po ju pytë, cilë është dëshira juaj më e madhe në këtë botë? Njëri u kur është i smur, s'ka dëshirë asë për pasuri, asë për asë gjo, ka dëshirë vetëm qka të shërohet. Edhe ata kërkojnë se cili shërimi për asaj qka është. Pastaj Allahu Gjellëshanuhu të tret i pytë, meleku i pytë se qka kini dëshirë mjë dhuru Allahu prej pasuris. Njëri kërkon lop, tjetëri kërkon deve dhe tjetëri kërkon dele. Edhe Allahu Gjellëshanuhu se cilit ja jep, atë qka ata kanë kërku. Pas një kohë pasurit e tyru shumun. Allahu Gjellëshanuhu shumoj pasurin e tyre. Qyteti nuk e zinte më pasurin. Tash Allahu po don me i sprovu. Që të tret. Edhe po e dërgon njëtin melek. Tek i pari, cili ishte qel. Edhe i cili, cilit po e dërgon melekun formën e smundjes në cilin a i ka qenë më herë. Edhe po e thotë robi Zotit. Jam një njëri i varfën, i mbetu në rrugë. Më ka sprovu Zotit me këtë smundje. Apo mjep diçka prej pasurisë me cilin të ka dhonë Allah. Çfarë përgjigje? Njeriu kur e harron begatinë e Zotit. Kjo është e sprova. Atëherë thot, nuk ka mundësi thot me dhon. Lypsat janë bën shumë thot, nuk ka mundësi me dhon. Kët pasuri thot. Thot kët pasuri thot e kanë trashëguar babë, babgjysh thot, edhe harron atë çka ka qenë ai pak më parë. Atëherë meleku i thot, nëse je duke gënjy Allahut ktheft ashtu si e ka. Shkon te i dyti, i cili ishte smut për smundjes lkurës. Në smund, në formën e smundjes cilën ai ka qente. Kur afrohet, po i thotë robi Zotit, jam një robi metu në rrugë, Zotim ka shprovu me smundje, më jep diçka për kësaj pasunie që të ka dhonë Zotit. Atë lypsat ju mbo shumë, thotë këtë pasunie kom babe, babgjysh, thotë, s'kam thotë me dhonë. Edhe këti i thotë një, thotë, nëse je duke gënyu Allahu të ktheft, ashtu si shke qenë. Atëherë, shkon të i verpti. Kur shkon të i verpti, po i thotë robi Zotit, në formën e një njeriu të verpt. Thot o robi Zotit, jam një njëri mbetën rrugë, s'kam diken që më mudhhec, thot, jam i verbë, thot, Allah më ka shprovu, thot, edhe me varfri, thot, kam betë rrugë, thot, apo mjep dishka pri pasurisë që t'ka dhonë Zotit. Shiko njëri u kur e nje vlerën e begatis të Allahu Gjellëshanuhu, kur njëri u ja e kupton se tër ajo pasuri është begatie Zotit. Thot o robi Zotit, thot edhe unë dikur kam qenë se ti i verbët, e Allah më ka shëru. Edhe unë dikur kam qenë si ti i varfën, Allahum ka begatu. Thot për Allahun, merë sa të dush edhe le sa të dush. Kjo është e bindja. Kur njëri e te i kalon së provën, ashtu si gjduhet, në knatësinë Allahu Gjellëshanuhu. Prandaj, për fundimi, i thot meleku, thot, edhe shifron vetën e ti dhe i thot, o robi Zotit, thot ti shpëtove kur sa ata dyshu këtu shkatrun. Kjo është forma më e mirë për me kuptu se si Allahu Gjellëshanuhu pasurin e bën sprovë për robin. E sprovon se si do të vepron me te. Për ato, ne e tham hadithin fillim, se pejgamberi alayhisalam ka thënë se në ditën e gjykimit, jo vetëm këtë botë, se Allahu Gjellëshanuhu ata të cilët e pengohen nga ndihme tjerve, nga solidariteti tjerve, Allahu Gjellëshanuhu atyre njerëzve do të amarë atë pasuri cilë nuk ka dhuru. Kjo është një shembull konkret. Por edhe nesër në ditën e gjykimit, Allahu Gjellëshanuhu nuk ka më mund që ata të lëvizin kamët e tyre përderisa të mos pyeten për pasurinë e tyre. Për ta përmbyllur pra kuptimin e kësaj pike, duhet të themi se pasuria materiale, pra është fjala për pasurinë, të cilën njerëzit e konsiderojnë, domethënë paratë, gjërat e ngjashme. Pasuria është një begati, një dhunti, e cila njëkohësisht është sprovë. Dhe atë sprovë njeriu varet si do ta shfrytëzoj, ose do ta shfrytëzoj për tu afruar tek Allahu, ose për tu larguar prej tij. Nëse e shfrytëzon për tu afruar tek Allahu, do të thotë e shfrytëzon në qëllime bamirësie, i kryen obligimet financiare që i ka,
dhe e shfrytëzon gjëra halal për veten dhe familjen e tij, atëherë ky njeri themi se është fitimtar. Nëse Zoti na ruaj, dikush nuk i respekton këto obligime dhe e shfrytëzon gjëra të tjera të pandershme, atëherë ky është ai humbësi. Mu këtu më kujtohet edhe një hadith tjetër pejgamberit alayhiselam, që robi patjetër se duhet ta kuptojnë këtë në këtë kontekst. Robi duhet të jetë falëndërues ndaj çdo begatie që ia ka dhuruar Allahu. E pikrisht kur jemi te pasuria, robi duhet bëhet i kënaqur me pak cilën ia ka dhuruar Allahu. Qoftë pak ose shumë, ti je i kënaqur me të, sepse pejgamberi ka thënë: "Warda bima qasama Allahu lek takun aghna an-nas." Bëhu i kënaqur me atë që të ka caktuar ty Zoti, ti do të jesh më i pasur i njerëzve. Ndërsa në hadithin tjetër pejgamberi alayhiselam ka thënë: "Laysal ghina ghina al-ard, walakin al-ghina ghina an-nafs." Nuk është pasuri njeriu me pas shumë, me pas pasuri të shumë, me pas pallate të shumta, por pasuria është pasuria e shpirtit. E kur njeriu shpirtin e tij e ka të pastër, atëherë edhe një pasuri e vogël që ne posedon nuk frenohet edhe nuk pengohet nga dhurimi i saj në rrugën Allahu xhalla shanu. Hoxhë e that në fillim se njeriu nuk është pronari vërtet i pasurisë së vet, edhe pse pretendon, por mund ta quajmë është i autorizuar përkohësisht dhe është shumë e qartë kjo për arsye se të gjithë jemi dëshmitar se njeriu jeton në këtë botë dhe përpiqet të grumbulloj sa më tepër pasuri dhe i arrin për shembull moshën 50-60 vjeçare të bëhet themi milioner kështu me radhë. Mirë, por nuk e di që njëkohësisht i kanë mbetur edhe fare pak ditë të jetës së tij. Dhe në momentin kur përfundon jeta e tij, ai realisht nuk merr asgjë prej pasurisë së vet, prej atyre milionave, prej atyre pallateve, prej atyre parave, nuk merr asgjë me vete. Që do të thotë se është i autorizuar me të, i ngarkuar me të, se si do të veprojë derisa është gjallë. Pasuria është e Allahut, ne e shfrytëzojmë atë. Dhe në rast se jemi mirënjohës sa duhet, Allahu na begaton më tepër, na jep më tepër pasuri, njëkohësisht na jep më tepër shpërblim. A është kjo mëshirë e madhe e Allahut fuqiplot? Nuk e hasim dikun tjetër. Padyshim se prej asytyn, si ka thonë pejgamberi alayhiselam, Allahu ka 100 mëshira. Një e ka zbrintu kurse 99 i ka mbajt nesër në ditën e gjykimit për besimtarët. Ai një pjesë e mëshirës së Allahut xhallashanu në cilën e ka zbrintu, bën pjesë edhe kjo pasuri, cilën Allahu xhallashanu hu neve na e ka dhuru dhe me mëshirën e tij ne pasurohemi. Me mëshirën Allahu Gjellëshanu, ne e shfrytëzojmë atë pasuri, me mëshirën Allahu Gjellëshanu, ne shpërblehemi prej Allahu Gjellëshanu për pasurin, për cilën, pasurin e Allahu. Ajna e ka dhuru dhe cilën ne, nëse dim ta menagjojmë dhe ta, dhe veprojmë drejt me të, Allahu Gjellëshanu, me atë mëshirën e ti, neve do të në shpërblehe. Edhe në këtë botë, po edhe nesër, kur dhe dalim para ti, Allahu Gjellëshanu, me mëshirën e ti, kam me në shpërblehe për punën e mirë cilën e kemi bon me pasurin tonë. Do në thot, njeriu nëse arrin të kuptoj mënyrën se si duhet të lidhet me Allahun, me krijuesin e gjithësisë. Nëse këtë arrin të kuptoj, atëherë gjitha veprimet, të gjitha obligimet, të gjitha udhëzimet cilat i jetëson në jetën e ti, janë të lehta për te. Të lehta gjithësisi, por edhe do të ketë përfitim për i tyre. Pa tjetër. Edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Edhe në botën. Kalojmë, respektivisht, është koha ta konkretizojmë pak më tepër atë për çka jemi duke biseduar, pra si nxit Islami në solidaritet. A mund të na jepni shembuj? Sigurisht ka shumë ajete të Kuranit, ka shumë thënie të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për nxitjen solidaritet në të gjitha format e solidaritetit. Së fillimisht Allahu i madhreshëm duke nxit besimtarët që të jenë solidar. Ua përkujton atë se cila është shpërblimi që Allahu xhallashanuhu karshi asaj dhënie që njeriu i jep, cila është ai shpërblimi që Allahu ja kompenzon edhe ja rikthen atij njeriu. Inkurajim me pagesë. Sot Allahu xhallashanuhu Kur'an: "Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba." Shembulli i atyre të cilët japin në rrugën e Allahut është sikurse shembulli i një kokrë të vetme. Ambatat 7 sanabil. E prej asaj kokre kanë bi 7 kallin. Fi kulli sun buletin, mi e të habbe. Nëse cilin prej aty në 7 kallin jëve, janë nga 100 kokra. Wallahu ju da'i, fulli me njëshë. Allahu jashton ati që dëshiran. Kur pejgamber a.s. u ka të regu këtë hadith, shokve të vetë. Kur pejgamber a.s. u ka spjegu këtë ajet, shokve të vetë, ka pas për shokve ti që kanë bo gara,
se cili po jep ma shumë. Është një rast, ka një njëri të pejgamberi alayhis salam, ka thonë, ja Rasulullah, apo thot Zoti kështu, që për një 700, thot, që e thot një deve, e cila ka qenë prej deve më të shtrajta, do më thonë deve me vule, deve me vlerë të madhe, thot, që këtë deve, thot, do shta ka pas pasurinë vetme. Vetme pasurie ka pas, kjo është në rrugën e Allahut. Pejgamberi alayhis salam po i thot, për këtë, Allahu xhallashanuhu ka me ti kompenzu në ditën e gjykimit, në xhennet ka me ti dhon 700 deve të vulosne. Kemi një rast tjetër, kur pejgamberi alayhis salam e ka cituar ajetin e Kuranit, ku ka thon, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu." Thot, nuk keni me arrit mirësinë e besimit përderisa ju nuk e shpenzoni atë çka e doni më së tepërmi. Ka ardhur një shok i pejgamberit alayhis salam, i cili afër xhamisë ka pas një kopsht në Medinë, një prej kopshteve më të mira, në cilën pejgamberi alayhis salam shpesh është ndalë dhe ka pi ujë aty. Ka ardhur dhe ka thonë, ja Rasulullah, apo thot Zoti se nuk keni me arrit mirësinë e besimit derisa ju të mos e jepni atë çka e doni më së tepërmi? Thot po, thot vallahi Rasulullah, thot kët kopshtin më të mirën cilën e posedoi, thot po jap sadak për Zotin në rrugën e Allahut. Kështu e kanë kuptuar ata. Kështu e kanë kuptuar sahabët e pejgamberit alayhis salam se si duhet me dhon në rrugën e Allahut xhallashan. Pastaj Allahu xhallashanuhu Kur'an po i nxit besimtarët edhe më tepër, duke u aluduar në atë se nëse ju jepni në rrugën e Allahut, Allahu si kompenzim për këtë, përveç se komo ashtu të mirat, komo afal edhe mëkatet. Sot Allahu xhallashanuhu wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. Sot shpejtoni, nxitoni, garoni, esni sa më shpejt ku në kërkimin e faljes nga Zoti juaj, edhe në xhenetet, gjersia e cilit është saqit edhe toka, e përgatitur për kënd, për ata të cilët janë të devotshëm. E kush janë të devotshëm? Cilësia e parë e këtyre devotshme, të devotshmeve, Allahu xhallashanu ka thënë, e ka thënë këtë, ka thënë, el-ladhina yunfiquna fi s-sarai wad-dharra. Ata të cilët japin prej pasurisë tyre kur ata janë, do të thotë kur kanë me bollëk, por edhe kur janë vështirësi. Nuk i pengon vështirësia që atë sa kanë mundësi edhe atëherë me dhonë në rrugën Allahu Gjellashanuhu. Të e në disa shembuj të nëzitjes prej Kur'anit. Kurse prej sunetit pejgamberit a.s. Në matë e pa tjetër se kemi shumë shembuj cilat pejgamberit a.s. i kanë nëzit shok të vetë për me dhonë sadaka, për me qenë solidar, për me qenë bujar, për me dhonë atyre cilat ata kanë nevoj. Pejgamberit a.s. thot një hadithot, vepra ma e mirë edhe ma e dashnë të Zoti është që robi me fut gëzimin në zemrën e një besimtarit. Mi a largu ati një breng prej brengave të kësaj dynjaje, mi a pagu një borqë dhe mi a largu një fatkitësi. Kur pejgamberi alayhissalam po thotë se vepra ma e mirë, edhe ma e dashnë të Allahu është kjo, atër shokët e pejgamberit alayhissalam nuk kanë prit me folë dyherë pejgamberi alayhissalam, kanë qenë pishtar dhe prijatar të asaj se si me vepru ma shpejt që me arrit këtë knatësit Allahu Gjellashanohu. Ne kemi shumë shembuj për cilë ndoshtë edhe koha nuk do të na lejonte që ne të zgjerohim më tepër, por du të ceki për hirë shikuzve, shembulin e Omerit radiallahu, se si ata të ndërshëm, shok të pejgamberit a.s. kanë garue në dhonjen e sadakas, së tjenë ma solidar me njërit, ndaj, do të tjenë më solidar në rrugën Allahu Gjellashanuhu. Pejgamberi alayhis salam një kohë ka kërku pi muslimanve që të ndihmojnë fene Allahu Gjellashanuhu. Edhe Omer radiallahu anhu thot, natë kohë thot, Allahu më ka qenë pasuni. Thot edhe kam qenë një bollëk, gjendje të mirë ekonomike. Thot edhe jam gëzu, kam thot, tash kam e marrë një pjesë të bukur të mirë të pasurisë, mi ja dërgu pejgamberit alayhis salam, edhe në këtë s'kam e matej kalu as Ebu Bekri, as kusht tjetër. Edhe dhëtë e mora gjysmën e pasurisë dhe dërgova pejgamberit a.s. Kur ja dërgova, pejgamberi a.s. me ka pyrë, bëjë thëtë, qëka i le familjes Omer? Tha e lash edhe një pjesë njëci kur këtë, edhe gjysmën e kësajna. Në atë moment, po vjen tha Ebu Bekri radiallahu. Edhe po e bjen tërë pasurin e ti cilin e kishte. Edhe po e pejgamberit a.s. Për tja Rasulullah kjo është thëtë sadaka në rrugën Allahut. Pejgamberi a.s. po i thëtë, e qëka i le familjes në dhe Ebu Bekri? Tha ja u lash Allahun edhe të dërguarin e ti. Do të thotë, këtu na përfitojmë një këshillë dhe një shembull të mirë, se robi nuk duhet më u friksu prej asaj nëse tër pasurin e vetë e ka dhonë rrugën Allahut. Për arsye se a i cili ta ka dhonë atë pasuni, ka mundësi me ta kompenzu prap me ta dhuru,
se thamë pasuria është Allahu. Fundja, a janë varfrua ata njerëz? Nuk janë varfrua. Ebu Bekri, kër e kalon këtë pasurin, është varfrua? Absolut se jo, se pejgambera alayhi salatu wassalam e ka thonë edhe në hadith, la tanqusul mal min sadaqa. Pasuria nuk paksohet prej sadakas, prej solidaritetit, prej lëmoshës. Nëse robi jep në rrugën e Allahut, Allahu xhallashan është ai i cili e ka thonë të vërtetën, edhe nëse ne bindem në atë që ka thonë Allahu xhallashan në Kur'an, wala in shakartum la azidannakum, nëse ju bëni falendërues, falendërues me vepër, Allahu xhallashan nuk po thotë unë kam më ashtu më tepër. La azidannakum është një formë e përforcimit të asaj se Allahu xhallashan gjithsesi ka më ashtu edhe më tepër se sa që keni dhënë. Prandaj, këta janë disa shembuj për me tregu në praktik se muslimanët sa kanë qenë solidar për me ndihmu edhe fe, po edhe njerëzit cilët kanë qenë nevojtar për me u dalë ndihmë atyre për mua për mbush nevojat e tyre cilat ata i kanë. Hoxh, do të vazhdojmë bisedën tonë mirë, po para pëlqejse të bëjmë një shkputje të shkurtër për të kthyer prapë, ndërsa ju të nderuar shikues, vazhdoni të shoqëroheni me ne se ne do kthehemi sërish në emisionin tonë Kuvendet e Urtësisë. Ndëruar shikuesja ku jemi sërish në Kuvendet e Urtësisë, tema të cilën jemi duke e trajtuar është Islami nxit në solidaritet dhe kjo temë padyshim se është sa e rëndësishme aq edhe e gjerë. Bashkëbiseduesi im, sikurse e dini, është hoxha i nderuar Recep Efendi Lushta, kryeimami i Këshillit të Bashkisë Islame në Mitrovicë. Hoxh, përmendët disa shembuj, respektivisht shembuj do të themi nga Kurani që janë shembuj shumë interesant dhe nëse i analizojmë të gjitha ajetet, të gjitha faktet islame lidhur me nxitjen në solidaritet, atëherë sigurisht nuk mund të mos vim në përfundim se solidariteti manifestohet në forma të ndryshme, e përmendët në fillim obligativ dhe vullnetar. Në atë pjesën obligative bën pjesë gjithsesi zekati, ndërsa njëkohësisht zekati është një prej shtyllave shumë të rëndësishme të islamit, shtyllë e cila në 10 vende në Kur'an përmendet bashkë me namazin, që gjithsesi tregon rëndësinë shumë të madhe të kësaj. Në anën tjetër është edhe ajo pjesa vullnetare kur ka nevojë për ndonjë donacion të çastit e bëhet nxitja, sikurse janë rastet e fatkeqësive ose të smundjeve ose kështu me radhë. Prej citateve të cilat i përmendët ju si shembuj, ajeteve të Kur'anit, janë dy që më provokuan të t'ju bëjnë një pyetje. E ledhine ju në fikune fisërra e o të darra, ata të cilat japin duke qenë në mirqenje ose në kriz. Me një fjalë njeriu nuk jep vetëm kur është në mirqenje, por jep edhe kur është në kriz. Dhe e dyta, hatta të në fikumim ma të hebun, derisa të mos jepni prej asaj cilën e doni ose e cila u dhimbset. Pyetja është, njeriu a duhet ta kuptoj sadakan që t'jap vetëm atë e cila nuk i nevojitet, ose atë e cilën e ka tepër, themi, i kam dy lapsa, do e jap njerën, i kam dy këmisha, do e jap njerën, apo edhe në rast kur ndoshta vetë kam nevoj, që shkallë më e lartë e solidaritetit edhe e bamirësis, duhet njeriu të sakrifikoj. Pra, a duhet kuptohet si një diçka vetëm me tepricën apo duhet njeriu nganjëherë edhe prej asaj çka i dhimbset edhe çka i duhet ç'o të jap? Besimtari i cili kupton drejt atë çka ne e them më herët se pasuria është pjesë e Zotit. Është e Zotit, është pronë e Zotit tërësi. Dhe kupton drejt se tërë atë çka ne posedojmë, qoftë shumë apo pak, është prej Zotit. Edhe nëse jemi të kënaqur me atë që Zoti na ka dhuru, qoftë pak ose shumë. Atëherë, besimtari, kur kërkohet prej ti, në çfarë do gjendje qoftë ai, e gjend vetën të gatshëm për me sakrifiku në rrugën e Allahut. Sepse, synimi se cilit prej neve është arritja kënaqësisë të Zotit. Ajetet cilat u citun, se nuk keni me arrit mirësinë e besimit për derisa të mos e jepni atë që e doni më së tepërmi. Neve fillimisht ne të kuptojmë se nuk i takon besimtarit që të nxjerr edhe të jap të bëhet solidar me atë çka ndoshta e ka bërë një ta hudh, edhe të mos i hin punë më atij. Diçka që është e pavlerë. S'ka asnjë lloj interesimi për atë. Lloj interesimi për të.
Pra arsye se nuk mund të themi se këtu po arrim atë qëllimin e solidaritetit. Por besimtari e kupton këtë ajet në atë formë që shpërblimin e madh të Allahu xhallashanuhu. Ku pejgamberi sa më ka thonë se kjo dynjë i takon katër personave. Njëri prej aty në katër personave është edhe një njeri i cilit Allahu i ka dhënë pasuri dhe dituri, edhe ai i frigohet Zotit të tij për atë që i ka dhënë. Edhe e shpenzon, e shfrytëzon në atë që e knot Zotin e tij. Prandaj, nëse dëshirojmë që të jemi prej këtij personi, që Allahu xhallashanuhu e ka ngrit atë person me veprën cilën e bën, atëherë ne duhet që atë pasunin cilën na e ka dhuru Allahu xhallashanuhu, e cila është shumë e dashur për neve, të sakrifikojmë në emër të Zotit ata japim. Ndoshta nuk e teproj të dal pak prej temës, por do të kthehem te Ibrahimi alayhis salam. Allahu xhallashanuhu po kërkon për Ibrahimit alayhis salam qenjen më të dashur te prindi. Me sakrifiku, ai është e vladi, është fëmiu. Edhe Ibrahimi alayhis salam po është në gjendje që ta sakrifikoj fëmijën e tij për Allahun xhallashanuhu. A ka dikur që është për njerëzve më i dashur të prindi pas Allahut dhe pejgamberit alayhis salam, se sa evladi, se sa fëmiu? Jo. Por kur po kërkohet nga Allahu xhallashanuhu, ai është në gjendje që ta sakrifikoj edhe fëmijën e tij. Do kjo është kulminacioni i gatishmërisë. Kulminacioni i gatishmërisë për sakrificë. Edhe në këtë ajet ne e kuptojmë këtë se muslimani duhet të jetë i gatshëm për solidaritet, për bamirësi, në atë pasuri cilën e donë mësë të e përmi. Në atë pasuri cilën e donë ajë mësë të e përmi. Ne e morëm shembulën ati sahabiut i cili, kur e kanë dëgju këtë ajet, e ka dhuru pasurin cilën mësë të e përmi e ka, cilën mësë të e përmi e ka dashtë. Prandaj nëse dëshirojmë që të arrim dashurinë Allahut, të arrim shpërblimet e larta, atëherë duhet të japim për asaj cilën neve në kemi nevoj për te, por e kemi bindjen se nëse e dhëmë për Allahun, ajo do të në gjindë të Allahun nesër më tepër se sa qëtë se do të shfrytëzonim sot. Këtu, do në thot, e përmendat pak më herët dhe pajtojme ju plotësisht. Allahun nuk është e rëndësishme sasia, sa jep njeri ju. Ndoshta do duhet të thonim më e rëndësishme, ose ajo që shërben si kriter për të vlerësuar sakrifica e dikujt është dhëmbëshuria për atë që sakrifikon. Kjo është e para. E dyta, ekzistojnë disa rregulla etike të cilat na i ofron Kurani kur është në pyetje solidariteti, lëmosha, çfarë do ndihme që besimtari i jep dikujt tjetër. E ajo është një udhëzim i përgjithshëm kuranor i cili thotë se mos e jep atë të cilën ti nuk do ta pranoje përveç se duke i mbyllur syt. Do të thotë, sigur dikush të ofron të njëjtën gjë ty, ti sigurisht nuk do të ndihesh vetëm i knaqur. Nuk shemë qenë i knaqur pse po ta jep atë. Kështu që gjithmonë duhet besimtari ta çes veten në pozicionin e tjetrit. Edhe të shikoj nëse një lypsar na troket në derë ose një njeri nevojtar e dim, shkërkon ai mirë, por ne e dim se duhet t'i ndihmojmë. Pra ta çesim veten në vend ti edhe pastaj të vendosim çka do t'i japim dhe me çfarë do t'i ndihmojmë. Nërsa qashtje tjetër e ajeti tjetër kuranor, ku Allahu xhallashanuhu po thot, ata cilët shpenzojnë kur janë në kushtet mirë ekonomike, edhe në gjendjet mirë ekonomike, edhe kur janë vështirësi ekonomike. Ndërlidhet prap me atë parën, me ajeti se nuk keni marrit mirësinë e besimit përderi sa nuk e dhurani, atë që e doni më së tepërmi. Këtu është aja pikrisht aja cilën e potencuat ju se nuk është më rëndësi sasia, është më rëndësi gatishmëria, është më rëndësi qëllimi, është më rëndësi që ne si besimtar të jemi të gatshëm që kur Allahu xhallashanuhu kërkon prej neve diçka, ne të përgjigjemi kërkesës Allahu xhallashanuhu. Me çfarë kemi mundësi? Allahu e din për se cilin prej neve, se cila është mundësia. Për atë pejgamberi alayhis salam do t'i cekë dy hadithe. Ka thonë, ndoshta një dirhem, një gjus dirhemi, do të thotë rubba dirhamin sabaqat 100000, ndoshta një dirham i dikujt është më me vlerë, shpërblehet më tepër te Allahu sesa 100000 dirham dikujt. Si është kjo? Un
nuk kam gjepi tim përveç se 2 euro. Edhe kjo është pasuria e tërë e imja cilën unë e posedoj. Por, kam parë se dikush ka nevoj që unë mja shtri dorën. Edhe unë, në mundësit mija kam dhonë 1 euro për te. E kam dhonë gjysmën e pasurisë time. Kjo është pesha, kjo është e vlera, kjo është e gatishmëria për sakrificë. Ndërsa dikush i ka milionat, i jep 100.000 për të, nuk është asgjë. Në atë kuptimin e sasisë, përqindje fare e vogël. Përqindje fare e vogël. Mirë po, që të dy shpërblehen. Mirë po, 1 edhe 100.000 kanë dallim në sasi. Por të Allahu xhallashanu unë vlerë, ky nishi është më i madh se sa 100 mishi. Edhe hadithi tjetër i pejgamberit alayhiselam, se pejgamberi alayhiselam i kanë dhënë sahabët që mos më nënçmu të voglën, mos më nënçmu të paktën, ka thonë, kini dronë prej zjarë i gjehnemit, runu prej zjarë i gjehnemit, po qoftë edhe me një gjusë më hurme. Nëse s'ke diqë më tepër, mi afru një agjerusit, i cili ka nevoj që ti mi afru me bo iftar, edhe një gjusë hurme jepja. Një gjusë më hurme jepja, edhe me këtë e ke mbrojt vëtë vetën tone prej zjarë i gjehnemit. Për arsye se, kjo sadaka cilën te ke donë, kjo solidaritet cilën te ke bërë karshi me një gjusë më hurme, ka arri që në mestia dhe zjarët gjehnemit të bësh një perë. A do në thot kjo Hoxh se, edhe sikur se rasti gjusë më hurme e cila në të vërtet nuk e ngopë të uriturin, ndoshta nuk ja shpëton as jetën dikujt e kështu me radhë. A do në thot kjo se njeriu nuk do të shikoj shumë refleksionet e asaj sadakaje, se qëfar e madhe. Mirë po të ndjej në një farë mënyre për veten e vetë nevoj, të ndjej nevoj. Se ke kryo obligimin, karshi zotit tënë, karshi asaj që ka kërku zotit prej teje. Dhe Allah është problem për këtë punë dhe kjo është ajo e cila neve na duhet shumë sigurisht. Sepse pejgamberi sa më ka thonë, innamal a'malu binniyat, veprat janë sipas qëllimit që njeriu e bën. Zotën nuk është e rastishme që Allah i madhruar edhe në Kur'an në surën El-Hajj kur i përmend kurbanët dhe ato që therën me rastin e Haxhit, thot le yanal Allah luhumha wala dima'uha wala ki yanaluhu at-taqwa minkum. Tek Allahu nuk arrin as gjaku as mishi i kurbanit, tek Allahu arrin devotshmëria juaj. Zotën njeriu, kjo është piknisja, do të thotë të dëshmoj maksimumin e gatishmërisë së tij për të sakrifikuar. Pastaj nuk është më rëndësi çfarë ndodh më tutje, nga se ato determinohen nga mundësitë. Do thotë një njeri i cili është i varfër, po ndoshta dëshiron edhe ai të jap sadaka, do të jap me një sasi shumë të vogël, megjithatë për të është shumë e rëndësishme edhe Allahu sigurisht do ta shpërblej atë. Unë këtu do ndërlidhem edhe me një çështje tjetër e cila padyshim se hasim shpesh tek njerëzit kur kërkohet prej tyre që të jenë solidar, kur kërkohen prej tyre që të japin në rrugën Allahu xhallashanu, shpesh herë ndëgjojmë me një lloj skepticizmi. Po ne pëllo, po çka po bëhet me ato tholla që po japi? Unë po jap, po ku po shkojnë ato? E porosis vetën edhe gjithë që nëse të është kërku diçka në rrugën e Zotit, nëse të është kërku që ti të jesh solidar, të kontribosh në një projekt bamirësie, çfarë do qoftaj, qoft shërimin një cmuri, qoft ndërtimin një shkolle, spitali, xhamie, çfarë do qoftaj ajo. Edhe ti e ke kryer obligimin tënd, karshi Allahut, edhe ke dhënë një pjesë të pasurisë tënde. Mos e mendo më se çfarë do të ndodh me të. Por arsye se ti ja ke dhënë kujt Allahu xhallashanu. Ajo pasuri cilën ti e ke dhënë gjithëmëshirshmit, ja ke dhënë atij i cili ty ta ka jep atë pasuri. Pastaj ai menaxhon me atë pasuri. Pastaj Allahu xhallashanu e din se si do ta rikthej ty pasurinë cilën ti e ke dhënë në rrugën e Allahu xhallashanu. Pikrisht është kjo që thekët se Allahu xhallashanu nuk arrin as mishi as gjaku i kurban, po arrin devotshmëria. Prandaj edhe këtu tek ne, te kur jemi te solidariteti, te Allahu xhallashanu arrin nga dëshmëria dhe qëllimi ynë për sakrificë. Prandaj nëse japim diçka në rrugën e Allahu xhallashanu, nuk duhet ta lodhim më kokën se çfarë do ndodh me të. Po, duhet mendojmë në atë se me të vërtetë njerëzit cilët mirën me menaxhimin pastaj të asaj pasurie, se apo e menaxhojnë mirë apo s'po e menaxhojnë mirë. Mirë po, se çfarë u bë me pasurinë time, nuk duhet ta kem dert. Para arsye se ne kupimi kryesor. Allahu xhallashanu thot: "Wa man yuqridu Allaha qardan hasana, fayudaa'if lahu adhafa." E ai i cili jep hua Allahu xhallashanu, ja jep Allahu xhallashanu, a ka dhon ai hua më të mirë se këtë? Allahu xhallashanu ja shumë fishon ati ma shumë. A gabojmë nëse i themi dikujt i cili synon që të pasurohet akoma më tepër? Një njeri me gjendje ekonomike mesatare i cili gjithsesi synon të jetë akoma më i pasur. A gabojmë nëse i themi nëse dëshiron të pasurohesh
mos e deponot tër pasurin tënde, por jep prej saj, jep lëmosh, jep në qëllime bamirësie. Jo, nuk gabojmë, përkundrazi. Përkundrazi, do të bëhemi një shkak i një mirësie të madhe, për arsye se populli e thot një fjalë, uji që rrjedh është më i pastër se sa uji që rrin në vend. Prandaj dhe pasuria e cila jepet në rrugën e Allahu xhallashanuhu, pasuria e cila çarkullon, edhe pasuria e cila me cilën robe falenderon Allahu xhallashanuhu për pasurinë cilën ja ka dhuru, qoftë edhe pak e tham edhe më herët, Allahu xhallashanuhu bën shkaktar që atë pasuri Allahu xhallashanuhu më ia shtuaj edhe më ia shumë fishu. Sigurisht ajo çka duhet të flasim lidhur me këtë temë, po them, është temë shumë dimensionale, nga se ka refleksione edhe shpirtërore, që njeriu synon të arrijë sevapin thjesht, atë kënaqësinë e Allahut dhe të shpërblehet. Mirë, po ka edhe refleksione praktike dhe unë do ta bëja këtë si pikën e radhës që duhet ta diskutojmë. Solidaritetin mes të pasurve edhe të varfërve. Piknisja e kësaj është në atë që ka thënë Allahu i madhruar, u fi e mualihim hakull lisa ili vel mahrum. Në pasurit e të pasurve, kanë hisët varfrit, pavarësisht ata a lypin apo nuk lypin. Që dhe në thotë se zekati nuk është pasuria jote, zekati është pasuria e fukaras, e të varfrit. Disa njerës cilët Allahu i ka begatuar më shumë se disa tjerë, në aspektin ekonomik, financiar të themi. Ato dalime në atë gjendje ekonomike sigurisht mund të rezultojnë me, për shembull, me armiqësi, me urrëtie, me zili, me dëshirë të varfrit, ndoshta për të grabitur diçka nga pasuria e të pasurit, sikurse edhe ndodh, do të thotë, në disa shoqëri, në disa vende kështu. A i rregullon kjo thirrja islame për solidaritet? A i rregullon këto raporte i pasur i varfër? Pa dyshim se sikur besimtarët kishin me ju përgjigj më te për thirrjes Allahu xhallashanuhu në këtë ajet, cilin e cekëton shumë ajet e tjera ku Allahu xhallashanuhu bën thirrje për solidaritet. Atëherë pa dyshim se raportet mes të pasurve dhe të varfërve do të rregulloheshin në formën më të mirë. Për arsye se sikur të pasurit kishin me dhënë zeqatin e tyre, të pasurisë tyre, kishin me e pastru pasurinë e tyre, se thjesht fjala zekat në gjuhën arabe do të thotë pastërtim. Do të pastërti, pastrim, e pastron pasurinë. Njëkohësisht e pastron pasurinë edhe në anën tjetër po bëhesh solidar edhe po e ndihmon dikënd i cili ka nevojë. Edhe kur i varfëri ka nevojë, edhe ti ja shtrin dorën e nevojës, edhe ti ja shtrin dorën e ndihmës, atëherë ti e bën që ai të ndihet më komod edhe më rahat dhe në këtë formë bësh shkak që me e pengu atë ndoshta për një të keqe e cila ndodh në shoqëri tjera të grabitjes, të vjedhjes, edhe gjonave tjera cilat mund të vinë në mes të varfërit edhe të pasurit. Prandaj, Allahu Gjellëshanuhu kure ka obligu zekatin, kure ka obligu Allahu Gjellëshanuhu zekatin, e ka obligu e vetëm e vetëm që shoqëria njërzore gjej një rahati. Unë këtu po du me dhe në shembl praktik. Në kohën e Omer ibn Abdulazizit, radiallahu anhu, i cili njëci një prej 5 khulefar rashidinëve, prej sundimtarëve drejt islamit, mas pejgamberit a.s. E kam bledhë zekatin edhe i ka dërgu punëtorët e vetë që të shpërndajnë tek njerëzit. Të shpërndajnë njerëzve, të gjej njeri. Nuk ka gjetë familje cila e ka pranu zekatin. Për arsye se gjithë kanë thonë kemi mjaftë. Atëherë ka kërku që të lirohë ndo një robë me ato të hodha. Kjo jep me kuptu se shoqëria në atë ko është në mirëqenje të mirë sociale. Për arsye se të varfrit kanë pas për krahin e të pasurve, mirë po edhe të pasurit nuk kanë kursy me dhonë atë që ka ju ta ka taku prej pasuris tyre, e që në realitet ka qenë hak i dvarfërve, dhe në këtë forë ka qenë një mirëqenje jashtëzakonisht e mirë sociale. Edhe sot, kemi bindjen e plot se si kur besimtartë kishin me edhën zekatin e tyre. Në rrugën e Allahu Gjellashanhu, e nuk kishin me dhënë pasurin e tyre, aty ku e japin sot e që ne jemi dëshmitarë të asaj se ku po shkon pasuria e se cilit prej muslimanve, e që fatkecisht, ndoshta njerëzit janë duke vdekë urije, njerëzit janë duke hjek keq, kurse muslimant
shpenzojnë pasurinë e tyre udhë dhe nër udhë. E që pejgamberi alayhiselam ne ka ndaluar një gjatë tillë, ka ndaluar që muslimani me udhë pasurinë e tij skoti. Në ka ardhur një transmetim se pejgamberi alayhiselam i ka ndaluar thashë thamet, pyetjet e tepërta të panevojshme edhe hudhin e pasurisë. E sot për shembull hudhet pasuria e muslimanëve kurse nuk i jepet zekati që Allahu xhallahu e ka obliguar, e që në realitet po thotë se nuk është pjesë e jotja, nuk është pronë e jotja, po është hak i të varfërve. Sikur thotë Allahu xhallahu, "Wa fi amwalihim haqqun ma'lum." Do të thonë fjala ma'lum është sasi e caktuar. Do thotë e Islami ka caktuar që 2.5% i pasurisë gjithëmbarshme të një njeriu të jepet një herë në vit. Zekati për të, mendoj se është shumë pak. Ne paguim shtetit 16%, 17% TVSH. Edhe që thjesht përveç tatimeve tjera, edhe askush nuk thot se është tepër ose nuk është tepër. Kur Allahu xhallahu po e kërkon 2.5%, atëherë ku janë muslimanët, pse nuk e japin atë? Madje ajo kërkesa e Allahut nuk është kërkesë me një destinacion misterioz. Absolut. Allahu thot ti i pasur merri ato 2.5% dhe jepja filan të varfrit i cili ka nevojë. Ka nevojë për to. Me këtë rritet afërsia. Afërsia mes dashuria, shtresave të shoqërisë. Dashuria mes shtresave të shoqërisë, edhe ekziston një rehati në shoqëri edhe një mirëqenie sociale, ekonomike në mesën e njerëzve në përgjithësi. A keni bindjen se sikur ata që kanë mundësi ta japin zekatin, ta jepnin, do të zbutej shumë varfëria në shoqëri? Kalojmë tash në shoqërinë tonë. Unë mendoj se po. Jo shumë, po te i masë do të zbutej varfëria. Ndoshta do të zhdukej fare. Edhe ndoshta do të zhdukej fare. Për arsye se ne jemi dëshmitar të asaj se Kosova është një vend shumë i vogël. Edhe nuk është Kosova vendi i varfër. Kosova ka pasuri. Kosova ka njerëz cilët Allahu ka mundësuar që të kenë pasuri. Sigur këta njerëz, po qofshin ata edhe 20 vjet, që i kanë nga 1 milion euro. Sigur ata çdo vit jepnin nga 25.000 euro të pasunisë tyre, bojnë 250.000 euro. Me 250.000 euro çdo vit mund të ndërtojmë nga spaku 10 familjeve më u bë 3. Ndoshta është numër edhe më i madh, po e mora vetëm një shembull të kësaj, sikur çdo vit nga 10 familjeve të ndërtojmë nga 23, nga një kul mbi kuk. A nuk do të kishte me qenë një hap drejt një mirëqenje më të mirë sociale të njerëzve, një bashkëtesë më të mirë, patjetër se po. Mirë po, si duket ende nuk po dim që të llogarisim ashtu siç duhet me zemrën e një besimtari. Po llogarisim vetëm me ato ligjet statistikore se ku po na del hesapi. Më tepër njerëzit humbin kamata nëpër banka, duke dhënë e duke marrë. Sesa, si kur të kishin me dhonë pasurinë e tyre në rrugën Allahu Gjellashanu. Më te për njerëzit u përkushtohen reklamave televizive, e reklamave tjera, sponsorimeve të manifestimeve ndryshme, japin pasurinë dhe më të mëdha, sesa si kur të kishin dhonë zeqatin, do t'i kishin dy përfitime. Një, do të ndihmonin të varfërve, e dyta, kush ka mundësi me bo një reklamim të biznesit dikuj, apo të shtimit pasunis dikuj më mirë se Allahu Gjellashanu. Prandaj, këto gjëra duhet që ti kuptojmë drejt dhe t'jemi të bindur, sepse pa bindje nuk mund të arrim asë gjë. E si kur të bindemi, se nëse zekatin cilin Allahu në ka obligu, e japim ashtu siq në ka porosit Allahu, dhe siq në ka mësu pejgamberi a.s., atëherë pa tjetër se mirëqenja dhe rahatia sociale në mesin një shoqërie, do të mos them do të arrinë të kulminacion, po me të vërtet do të shkonte me hapa, duke u përmirësuar me hapa shumë, shumë sigurt. Hoxh Recep, tema shumë interesante dhe shumë e gjerë, ndërsa biseda me ju ishte shumë e këndshme, mirë po jemi në konflikt me kohën, kështu që këto ishin çastet e fundit të rezervuara për këtë takim. Të nderuar shikues, tema të cilën sapo e trajtuam vërtet është një temë e cila prek në shumë aspekte të jetës sonë dhe të përditshmërisë sonë. Kemi nevojë që të flasim, që të trajtojmë tema të këtilla në nivele të ndryshme. Megjithatë, kaq ishte për këtë takim të kësaj radhe. Mbesim me shpresë Allah do të na dhurojë mundësinë që të takojmë sërish radhëve tjera. Deri në takimin e ardhshëm, mbetshi nën kujdesin e Allahut fuqiplot. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.